Të gjithë janë shtetas Amerikan, por ka një kohë që po qëndroj në Kosovë. 36 të rinjt janë këtu për të ndjekur programin e trajnimit si vullnetar të korpusit të paqes. E me që ata e përfunduan të premten, ata tashmë edhe zyrtarisht mund të fillojnë shërbimin e tyre 2 vjeçar si mësimdhënës të gjuhës angleze, kudo në për Kosovë. I pranishëm në këtë ceremoni ishte vetë ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delavi. Ju vullnetar përfaqësoni komunitetet nga të gjitha Shtetet e Bashkuara dhe do të ndërtoni miqësi me kosovarët me komunitetet tëra të këtij vendi. Shtetet e Bashkuara janë ndërmisht më të afërt të Kosovës dhe kjo gjë nuk do të ndryshojë. Në anën tjetër, për këtë bashkëpunim me të rinjt amerikan mirënjohës u shpreh ministri i Arsimit Shoqëri Bytyqi. Ai tha se kontributi i këtyre të rinjve për një arsim më të mirë është i madh. Sot bisedojmë anglisht me vullnetarët amerikan, jetojmë dhe i takojmë botës e lirë. Andaj dhe standardit dhe arsimit duhet të arrim që këto të jenë në përputhje me standardet perëndimore. Të rinjt amerikan në Kosovë qëndruan 10 javët e fundit në 4 familje kosovare.